Se shqipni këtu kemi dy fotografi që tregojnë shumë, mund të thonë me dinë të flasin shumë. Fotografia parë gjatë viteve 1999 në sheshin Skënder Bej në Tiranë, kur komandon të legendar Ademi Arçari, ishte atje me një grup shok për të pregatitur për një stend armatosën kontra përtusit sa. Gjatë ushtrimeve atje, komandonte ka ndryshu fizionomin, tregojnë këto dy fotografi, fotografia pranë muzeut histori kombëtar dhe pranë piramidës, por në Tiranë me të njëjtën uniform që ka pas gjatë ushtrimeve. Po se imbojnë urthimet, krejen Kosovë në Drenicë me armate municion, këtë fotografi është në Drenicë në përmvjet vitit 1992. Ashtë grupi pari ushtrishim të Kosovës. Nga ke foto që po i shqipni 7 veta, 3 janë heroi kombëtar, 2 janë invalid të luftës, kanë betë invalid të luftës, nga pushtusi sërb, dhe 2 për fat nuk kanë betë invalid, edhe pse kanë qenë plagosur disa herë gjatë luftës nga pushtusi sërb. Heroi kombëtarët që dihet komandon të i legendar Ademi Arçari, komandon të i brigadës 114 Ilaz Kodra, këtë djali këtu, bashkë me komandontin, dhe vlogi komandontit Hamzi Arçari, që ishte dhe një ndër strateg më të njohur të ushtrisë të Kosovës. Invalidi i luftës kanë betë Jakub Nura, Sahit Arçari, Jakub Nura është këtë djali këtu, Sahit Arçari është po këtë djali këtu. Për fat, nuk kanë betë invalidë. Edhe pse kanë qenë të gosur disa herë gjatë luftës, nga përtusin sërë, Mosi Arçari, Sami Lishtaku. Sami Lishtaku është kryetari këtu, ishte shok i ngushtë i komandantit, tani është kryetari komunës në Skënderaj. Këtu i kemi 4 dëshmorë të kombit që kanë rrohë bashkë heroikisht me komandantin, është doja i komandantit, Osman Shaban Geci, kushërini i komandantit Fajtër Arçari, dhe dy vëllezër dy nipat e Bat Shafar nga fshati Ljubagaç. Vini këtu tani. Je rinë atë, ti do vesh këme. Me këtë po, vesh këme kamerë, ti vesh pa monetë. Çfarë të ditë të mota? Kjo fotografi është në atë nitën. Ty janë fëmija tre vllazëve, Trifatit, Homzës dhe të komandantit. Nga kjo foto që po i shifni 18 veta, 13 nga kjo foto janë dëshmor, 5 janë në jetë, 5 janë të gjallë. Pra 13 nga kjo foto i ka vrarë Serbi. 5 në jetë, 13 e ndëshmorë. Ndërsa këtu jenë fëmija që kanë linë pas luftës. Atje kem spjegu se kanë linë 12 fëmi, 7 djemë 5 vajta. Këtë djali këtu dhe kjo vajta jenë të djalit komandantit, lullëzimit. Dha i ka pakzu në emën 2 prindët vetë, Adem, Adile. Pra kjo është Ademi Arçari rritani. Këta 2 fëmi jenë të Muratit. Murati ka pakzu në emën 2 gjyshvet vetë, ose në emën 2 prindët komandantit, Shaban Zahide. Këta dy fëmi këtu dhe ky djali këtu janë të djalit Homzës Bekimit. Edhe ai ka paguar emrin dy prindët vet. Homz, Feride në emër nonës, Besim në emër vllaut që ka rënë dëshmor. Ky është djali i gjeneralit i Bashkimit Arçarit, që është paguar emrin Iqbal në emër vllaut që ka rënë dëshmor. Do të thotë familja komandon siç e potencon atje, është ri për 3 për 17 anëtar familjes. Kaç kemi? Faleminderit.